Dy shtetas janë arrestuar dhe një i tretë është shpallur në kërkim gjatë operacionit antidrog Kiras, i cili u finalizua nga policia Shkodrës. Uniformat blu kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 5 kg bim narkotike e dyshuar si kanabis sativa. Dy të arrestuarit janë shtetasit Edmir Demira, 28 vjeç banues në Shkodër, dhe Avni Kuçaj, 30 vjeç banues në Shkodër. Gjithashtu në kërkim u shpall dhe po punohet për kapjen e tij shtetasi me iniciale AŠ, 18 vjeç banues në Shkodër. Policia në njoftimin për media thot se arrestimi i dy shtetasve u bë pasi u kapën në flagrancë me një sasi prej 5 kg e 32 gram lëndë e dyshuar narkotike, kanabis sativa, ku dyshohet se në bashkëpunim me shtetasin e shpallur në kërkim do e shisnin. Gjithashtu nga policia u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një automjet tip Benz me targa AA399CL dhe një automjet tip Citroen me targa AA584MO. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë rrethe gjyqësorë të Shkodrës për veprën penale, prodhim dhe shitje e lëndëve narkotike në bashkëpunim.